Dalia Force e tretë në zgjidhjet e pjesëshme të 6 marsit ka tronditur pozitat e lurë bashës në partin demokratike. Një dit pas debatëve të forta në mblevin e grupit parlamentar, bështetë e të bashës këmgullin për largimin e ti. Ervin Saliani, një prej njërzve më të afer të lurë bashës, sot kërkon që i të jabë dorheqen, duke argumentuar se ka humbur në bështetja në si kuretar partia, madhja është bërbar për opozitën, për mes një reagimi në profilin zyrtar, Saliani bëndhire që të hapet gara, për kreun e rritë të partiz demokratike. Rezultati zgjedhjeve të 6 marsit ishte katastrofik për partijin demokratike. Të gjithë kanë përgjësi për këtë situatë. Përgjësia kryesore është kryetari i partijis. Personalisht kam bërë beteja të ashpra duke riskuar gjithë Kam luftuar fort për të ndimuar që partija demokratike të vinë në pushtet. Kam bërë beteja që lullzim basha të jetë kryetari i partijis demokratike, sepse kam menduar që ishte rruga e duhur që pëdëshë të vinë në pushtet. Lulzim Basha ka humbur në bështetjen fatkesisht si kryetari partis, është barë rënd për opozitën. Lulzim Basha duhet të bëj hapas dhe të kryoj mundësin që për të zhvilloj zgjedhje. Edhe deputeti Ferdinand Gjafera i kërkon dorheqen e Lulzim Bashës, duke thënë se refuzon të pranoj, që a nuk ka humbur as një garë. Mbërëm gjatë mbledhjes i grupit parlamentar, kam kërkuar dorheqen e Lulzim Bashës nga posti kryetari të partiz demokratike. Alternativa që për të paracet në në leadershipin e ti qartazi nuk është e pëlqyër as nga baza e partis, as nga vëtu e si djath, as nga elektorati gri, u refuzoj të pranoj se Lurizim Basha nuk ka humur as një garë, grupi parlamentari për dës e ka kapacitetin dhe mbi të gjitha përgjësin të prodhoj një leadership të ri që të njës procesin e vështirë, por shprez dënës të ringritjes së partis. Të njëtin që bajtje dhe deputetje Ildadori, e divja e cila i kërkoj bashës, të lejme njane e gonë personale dhe të dorhiqet e partia demokratike të shkoj në zgjedhja pasi ka nevoj për një lider të ri. Personalisht kam kërkuar publikisht për gjithë cilin pavarësisht pozicionit për gjatë muajve të fundit të dalim për te egos personale, duke filluar nga Zoti Basha, i cili duhet të dorhiqet nga funksioni si kretari partiz demokratike. Bashkimin e të gjithë demokratve dhe quare në partiz demokratike në një proces zjedhor model, meritokratik duke respektuar vullnetin e gjdo demokratit të thjeshtë. Pas mledhja së grupit parlamentar, ku basho për me kritikat e forta nga grupimi ti, edhe deputetja Grun Gjekmar ka i kërkoj publikisht të largohet nga partia demokratike, dërsa konfirmoj se ka vendosur të dorhiqet nga të gjitha funksionet politike të kësaj partie. Unë në pa mundësi të ndryshoj ose të bëj të tjere të ndryshoj, ndryshoj vetën, Dhe dhe mbaj përgjësi, ashtë sa më takon për vetë, në shenjë përgjësi dhe lërë nga funksionet e mija të mbajtura për i dy muesh. Qëfar më bërë të ndryshoj rezultati që është katastrofik, asë kushtë të kishtë e mëndu të rezultat. Të njëti në vendim ka marrë edhe deputetja Partijës Demokratike Frut Raqka, ajo njoftoj për mes një postimi në Facebook, se do të largohet nga funksionet publike në parti, të kësa e cilësoj gjesh marsin, ditë të trisht për demokratët.